Kisha nën nis një kod veçant, kthimi e pendese, ko reflektimi e pastrimi, dashurie e rivlerësimi, ko që sublimon sakrificën e nxit një shpirt të ri. Hyi desh kjo ko e fuqishme në katedralen e Shkodrës, që ruan ka qenë ngjarje historike, të marë udhë edhe misioni i kardinal Simonit. Këto ka qenë fjalët me të cilët i është drejtuar fëmullitari i Shkodrës, kardinalit të kishës katolike, Dom Ernest Roshani. Tek ju, eminenca, shohim sigurisht Dom Rezadejen, Dom Lazë Shëntojen, Ad Dajanin, Gjon Shlakon, Monsignor Prenushin, por tek ti shohim edhe kishen që lullëzon sepse është vadit me gjak martirsh. Faleminderit që jetove, faleminderit që dëshmove, e së bashku me ty festoshim për shumë vite, ditë, drite, për kishen e për komin Shqipni, e urime. Në katedralen e Shkodrës, Dom Ernest Roshani ka mbajtur edhe meshën e parë, zyrtarisht, pas bekimit nga Papa Francesku. Të lutëm i gjithë bashkut, për cotë kishë shajte, e gjithë populli të aplaudner e lumnit madhë zotë. Asashtë me një atmosferë të vazhdushme të mësimit petarën, të bashkimit të petarën, të nëltimit morale shpirtnore të popullit tonë, me nëshimi që nëjtë kishë shajte me përstëri qithë populli, për mënësët për parat madhët sëtë, pa Zotin bota nuk më testin për para. 2000 e kanë kalu e dishmu, pa Krishtin që a drita, që është lumnia, të njallën të jeta. Je flamuri i kishës son, i shqiptarëve e i martirëve tanë. Edhe ka filluar kjo dëshmija jote pikërisht nga atë përçafim, të famsh, të bukur, të Papa Francesco pati me ty kërë në Tiran, në katedrale, në universiteti historike në Shqipëri. Dom Ernest Roshani, kardinali i dytë shqiptar, një moment drite dhe historie për mbar kombin shqiptar, për gjithë besimtarët, që tashmë kanë kardinalin e tyre.